Një nga investimet e qeverisë shqiptare për 100 vjetorin. Sheshi Flamurit është bllokuar sërisht, këtë herë nga shkatërimi i skajshëm. Pllakat e vendosura në muajin nëntor u shkërmoqën vetëm pak ditë pas vendosjes, ndërkohë sot Amullia ka pushtuar gjithë hapësirën rreth monumentit të kulturës më të rëndësishëm në vend. Në bashki pretendojnë se aty po punohet, ndërsa vëzhgimi i ynë fakton të kundërtën. Prej ditësh në shesh nuk duket asnjë punëtor. E sjell e risjell në kronikat tona nëpërmjet zërit të qytetarëve. Gjendja aktuale fakton abuzimet. Sot qytetarët theksojnë se ky shesh është në këtë gjendje nga paaftësia e bashkisë së Vlorës. Po për 100 vjetorin e pamarsisë, ja. Se kështu punojnë. Që punojmë të keqe më bëj. Mërdesh, ne punojmë keqe. Se më të keqe, të fitojmë shumë. Jo të prisët me makinë, jo këshu, është pezim, kjo është pezim. Ku që i paguam këto? Në dem dhe popullit. Ose kemi banjat, këmë mërë pa foli, shpëtim, gjika në 28, në ndori si jeti, në rogja njërë moti, ku që banjat, më falë fekalet në këmë gjurit. Nuk në gënjejmë, apë nuk, urdoni, këtë shikojnë, aty janë. Nuk e di më i bi, këta që po bëjnë këta, i zi u popull. Ore lere politikë, shiko punën edhe. Ne flasim me gjithë të mirë. Edhe mire kanë gjanë, se ne vetëm tjetë figura, pa le tjeta, pa cilësi fare. E bënë o burë që të duke se të bi krye ministri edhe e bënë të punë. Në lanë mbra pasi, se në qovë se këta do votojnë të ligjet, në vendet do kështë marrë edhe në një ndima ndaj se do bëshin rrugët, do ikin e njerëzit. Po e vetër në Greqi të tia i thot, dhe i 12 thot, për minë se mërë do të ma, qa do tjetër. Po që me këta njerë si kemi në edhe një, zoti i rëvalarit të marri mëndin këtyret, se po plasë që jashtë edukate, sa të ketë kuqë, nuk ka arhat popullit. Shumë i bukur. Do më thënë, s'kena të shkosh menësh. Ata që kanë e para, bezi du vetë. Dhe që s'ke i para, shikoj bata që punojnë, kanë para. Po, e di pse bëhet ashtu ajo, që të marrën dyherë para. Kjo pamje, për një maj që nga si mos më keq. Shumë e mirë. Më mirë s'ka ku të pej. Nuk t'i apë të shpegjim për atë, se e dim këta pështetarët. Vive situatër e po, s'ka për të bërë maj, ja, ashtu e kemi. Masakër, shdoj që masakër. S'ka ku të vej më keq. Në këtë punë kemi gjithmonë. Më para prisja se sa rregullat, është për qarallin, është shumë keq. Unë kam punuar vetë të poshë. Asë lekët s'kem marrë deri sot, të firma Lutaj, në dërtuar. Atë pjesën e dy që punuam s'kem marrë asë një lekë. U prisë prapë, do rregullat, kur të në japën. Pa cilësi, sop, shka trimtare. Më para prisja se sa ndërqin, me puseta, me gjitha. S'ka këtë pjesë logarie, e dhjet. Përse të bëhet gjithë kjo? Dyjer punime. Ka që fatë shkurtër. Shikon sa e bukur që është. Nuk e shikon sa e bukur që është. Kur u bëje, kur u prish. Qa do thuash? Pse ndodhë kështë? Po kush e di? Si kanë vërë materialet ju duena, u bërë në dimër, se këto gjyra kanë edhe gjyrat të tjera që bëhen. Kanë një proces, në si dim. Do të regulloj. Do të regulloj, një shala. Një shala ma se do regulloj. Do regulloj. Të ndryshojët një qikë. Do regulloj. Një shala ma se do bërë. Do regulloj. Sheshi i Flamurit, i cili u ha për festat e nëntorit, e pati të pakët shkëlqimin, mëtej spati vëmendjen e bashkisë, e cila e la ashtu, të cunguar në punimet e bëra shkeleshko. E sheshi u orvat nga basti për fondet të tenderi abuziv nga supervizioni i munguar e punimet pa cilësi. E tani më, ky shesh ka humbur sërisht mes pllakave të shkërmoqura.